fshatit fitore, siç e shikoni, kjo është një prej banesave në të cilat ka hyrë uji i lumit Vjosë. Situata në të gjithë fshatin paraqitet problematike, janë të shumë banorët të cilët janë evakuuar, ndërsa mjetet e rënda, siç e shikoni edhe në pamje, po tentojnë që të largojnë ujin i cili është pikërisht në një prej këtyre banesave. Për sa i përket masave, ushtria, policia dhe strukturat e tjera janë duke punuar fort me qëllim për evakuimin e të gjithë banorëve që gjenden në këtë zonë. Si duket, ka dëmtuar shumë? Po ç'a dëmtime ka bërë ai tani? Ç'a ka nisur të mbaroj? Tu jemi me një prej mjeteve të rënda që janë në zonë. Ju por po shikoni për e të dytë dhe po shikoni mund të shikoni më nga afër. Si që shikojmë ka vende të cilat janë mbytur. Banesat të shumta, shikojmë niveli ujtë ka arritur një lartësi të madhe, këtë qa, e? Si duke situata në këto zona këtë? E, sa duke vazhdojnë akoma. Vazhdojnë? E pak po vazhdojnë, nuk po më rritën në këtë. Po e të gërije të shumë në dalë. Vazhdojnë të gërije niveli? Po. Kjo është bit? Është lulishte, vitamin të betë. Bimë mjekësore. Bimë mjekësore. Kjo është mbytur dhe njerë kjo? Po, është mbytur. Dhe gjithë këtë janë lumi, janë kanali kryta. E ka kalu e lartë. E më të, ka kalu masën në saja, nuk ka qatë të mbytur.